Edhe pse pukjanët e konsiderojnë si shqecimin më të madhë, sërish as kush nuk vlerëson fatin e pyjeve të pukës shkatrimin bitë të cilat nuk ka të ndalur. Kontrabandistët e pyjeve, pasi kanë shkatruar e shfarosur thuaj se plotësisht shumë masive të tjera, duket se ndalese në radhës po e bëjnë në masivin e krabit, ku rrëth 300 drura, hutelart janë nështruar vetëm gjatë ditëve të fundit motosharave të pamëshirëshme. Kjo është baterdia që ndodhë në pyet e masivit të pasur pyor të krabit këtu në rethin e pukës, një gjest të cili realisht është denoncuar nga vetë banorët e zonës të cilët edhe të friksuar nga kontrabandistët e lëndës drusore këtu në rethin e pukës, kanë pohuar situatën që po ndodhë pyetve në lartësit e krabit. Pyet e rethit të pukës prej 24 vite shkatrohen, por kjo zonë realisht dire tani ishte mbrojtur, por tashmë kur shërbimi pyori pukës kanë bedur vetëm me 6 punoj. Macedonjës, situata duke qartë. Pasuria më e madhe e pukjanëve, pikërisht këtu në të ashtëquaj të rënë krye qëndër e pyjeve shqiptare, po shkon drejt të përfundimit, ndërko që shteti vion të heshtë. Dëmi kolosal duke që e ka marrë dhe vëmëndjen e policisë shtetit në puk, por sërisht kjo nuk ka mjaftuar që të gjëndën autorët e kësaj baterdije. Në rethin e pukës edhe pse shkatrimi pyjeve është masiv, ku shpesh nuk kanë munguar dhe rastet e blokimeve nga policia, Kontrabandistët bandistët njëherë nuk janë dënuar që farë ka stimuluar mëtej shkatrimin. Pukjanët, dëmtimin që po ndodh pyjeve të tyre e konsiderojnë si dëmtimi stimuluar prej vetë shtetit, pasi puka është i vetë mireth ku askush nuk dënohet me burg për shkatrim pyjesh, ashtu si kur se është i vetë mireth në Shqipëri ku nuk funksiononin spektoriati pyjor.